Thotë Allah i madhruar, pasha dilin dhe dritën e ti, pasha hanën që vjen mas, se hana shfaqet masi që shkon dili, pasha ditën dhe ndriçimin e saj, pasha natën kur ajo mbulon gjithë çka, pasha qiellin dhe ata që e kanë ndërtu ke qiell. A kish mujt dikush me ndërtu ke qiell që e shohim? Në me thonë që është fantastik, veç me nal me shiku, që smahët kërkun. Thotë Allahu, pasha qiellin dhe pasha atë që e ka ngrit, e ka ndërtu ke qiell. Kush është ai? Allah. Allahu betohet në vetë vetën. Was sema i wa banaha, wal ardi wa ma tahaha, pasha tokën dhe ata që e ka bët rafsh tokën, pasha shpirtin dhe atë që e ka përsos shpirtin, që ja ka mësu shpirtit mirat edhe të këqijat. Si ne e ka mësu të mirat edhe të këqijat? Allahu së cilit insan ja ka mësu të mirën edhe ja ka mësu të keqen. Se ka qu pejgamber, ka thonë kush ecë mas këti pejgamberit, ai du shpëtoj. Kush e kundrështon pejgamberin, nuk e zbaton Kur'anin, ajo ka shku mas shejtanit. Mas e qka thot mas krejt këtyre betimeve Allahu? Qad aflaha man zakkaha, ka shpëtu kreto pasha dilin, pasha hanën, pasha ditën, pasha dritën, pasha natën, pasha qiellin, pasha tokën, pasha shpirtin, ka shpëtu, thot Allahu i madhnum. Gjithë këto betime për me tregu një realitet. Ka thonë Allahu, ka shpëtu ai që e ka pastru që këtë shpirt të cilin e ka kriju Allahu, dhe ka humb ai që e ka njollos këtë shpirt. Si bëhet pastrimi i shpirtit? Pastrimi i shpirtit bëhet me ibadet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khams wal jum'atu ila al jum'ah wa ramadanu ila ramadan kaffaratun lima baynaha majtunibatil kaba'ir. Pes namazet e ditës, pin namaz deri në namazin tjetër, prej gjumos deri në gjumo, kjo tjetër stacion, dhe prej Ramazanit deri në Ramazan fshihen gjunahet nëse ti u largohesh gjunaheve të mëdhaja. Dhe me thonë këto që nga në pastrim, e shef i fshin kefaret, ju e dini se fjallën kefaret, kefaret do me thonë me shly, me fshin një gabim që i ki bon. Kjo quhet kefaret në gjuhën e shëriatit, në gjuhën arabe. Dhe me thonë namazi, pre namazit në namaz, ne i fshim gjunahet, ne jemi njerës, ne bëjmë gjunahe me sy, me dorë, me kam, me men, me shpirt, me zemër. Gjunahet janë shumë çuditshme. Qashtu dhe të mirët mujna mi bo njetë, të mirën munësh me bo me mend, veç me menu mirë, ka thonë për ambiris alësam, një se vape të shkrut, po me e bo dhetë, me e bo atë mirën, Allahu t'i jebë 10 fish, 10 se vape. Dhe me thonë, namazit deri namaz, gjumaja i fshin gjunat e javës, namazet t'i fshin gjunat e ditës, Ramazanet t'i fshin gjunahet e vitit. Ne kështu duhet ta kuptojmë agjerimin e Ramazanit. Së është pastrim? Është pastrim i gjunaheve tonat.